Rritje çmimesh, inflacion shtrejtim janë shprehje të stërpërdora, tashmë më shumë se një vit. Mbase këta terma mund të mos ju keni interesuar atë shumë qytetarve, por është e qartë se ata kanë vërejtur dallime në të hollat e shpenzuara. E dallimi në mes çmimeve nga të janari të 2022-s e me ato të 2023-s shihet më së miri në një raport të publikuar nga Agjencia e Statistikave të Kosovës. Një nga produktet esenciale, orizi, është shenjtuar për 24 cent brenda vitit. Edhe kilogrami i miellit kushton 18 cent më shumë. Buka nga 42 cent në janarin e vitit 2022 është shenjtuar në 51 cent në janarin e këtij viti. 30 copë vezë nga 3,02 € sa kushtonin në fillim të vitit 2022, tash kanë çmimin e 4,37 €. 93 cent kushton të 1 kg jogurt, por ai tash mund të blihet vetëm nëse në kulet keni 1,18 €. Mishpule 1 kg kushton të 2,98 €, kurse tash në 2023-ën kushton 4,22 €. Sheqeri nga 87 u shtrejtua në 1,20 €. Drutë e zjarrit për metër kub kushtonin mesatarisht 46 €, por për të ngrohur tash për të njëjtën sasi mund ta blesh me 60 €. Ani pse derivon kishin çmime astronomike, sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, benzina kushton vetëm 9 cent më shtrejt krahasuar në janarët e dy viteve, nga 1,27 € në 1,36 €. Ndërkohë njëjtë edhe nafta që shite 1,24 € tash ka vlerën në 1,48 €. Norma vjetore e inflacionit në muajin janar 2023 me muajin janar 2022 ishte 12.1%.